Jo, përshëndetje njerëz dhe mirë se herdha te një video re për gaming. Jena këtu ishi Papet. Kena me lut lojën Granny që pjesa e dytë, chapter 2. E dini se këtë lojë kam luajtur disa muaj më parë, po s'kam shumë me kry, kështu që çete pjesat kena vendosur që me kry këtë lojë edhe pse atë e dini ju se që i kam luajtur lojët e mahirë që s'kam shumë me kry, vetëm ja kam treguar çysh do këtë lojë edhe ju frikson shumë edhe kam luajtur lojën gjys se kam bën part 2 atë. Tani tash po kam çep me kry. Granny chapter 1 e kena kry, që është vetëm gjyshja, mirë po kjo është chapter 2, që janë dytë, bore grue. Një krye të dytë, mi do se mi vro. Dita por, e dini ju shqipe se Granny pjesa por, vetëm atë gjyshen më ka shku shumë keq. E dini ju sa ku më vujt. Edhe të që kjo po kom qef, inshallah, kom me nashku ma lit. Edhe pse tash nuk jem të dita lo, që ka duhet me bon të kjo? Nuk jem të ditë halo që ka do të me bon. Amo e ku morë një farë guzimi i tash se nuk pitu të më shumë lojave horror. Nuk po tu të më shtu me bërtit vetëm që po me ndirë me thonë po fliqëm. Po qësh mos mu freksu mëra qaj të full. Dita ditës mu veshkur ko me më hik zemra pi trupi. Ta një s'kan që ka me shkru ato për talë. Këthen se si ka vdekur ta ulon të se kitë kanë me qesh mëse një. Thejnë ha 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 burri mu tutë. Am ka po ploke? Po, po s'ka po. A, kjo i keq. O, kjo i keq. Ky plok jo i keq. Me këton s'ka fërka. I shola sot dorë gjyshja. O, a, dy veta. I, këse man gjiti. O, shet, dy veta. Ku me shku më realo se ku mësu bashmirë këtë shpin. Dokot me hop qatë librën, më hopët mu që të pusht. O, gjyshe, gjyshe, mori, gjyshe, gjyshe të dua, shumë, shumë të dua. Oke, shqipe, o, më paska po dhe ploki. O, vesh ta marrë qatë shotgunën shtu pusht. O, duhet qelës, weapon key, edita. Edita që duhet weapon key, po ka buva, hina, ma shumë hina shkoku që mës të mkopin këta. Qon të kënumër kjo plakuce. A arabisht, a indisht. Shqipe. Shqipe. Unë jam të këshyrë me gjithë atë armën. Ajo arma qon. Që aton jam të këshyrë, shqipe. Me gjithë. Tani mujmë miro dyve. Edhe mujmë ade. Tani kam ku për shemull 30 sekonda, 1 minutë, zdisa on. Okej, ajtë bej shola ma qëtë diku që tu posh zotin. Se po du të nën stop me këshur shkollëve se... Ade... Crowbar. Ajtë se vina i morë më kretë këto mëse. O! Plakuce! O! Qilu ma shpejtë se ma në gjitë i diku shpi për bazë. Ade se më të friksu be shipe, pasha zotin, se kini rren, vallaj, më besëni. O, vesh për këmë qef, që në kësen? Door handle. A, door handle, kjo është doreza dhe me thonë e asoj derës kresore pusht. Nga që ane ka kena me ikë, mujna dhe pjani me ikë. Shqipe, une jem të e lypë që ato armën që është arma e vogël, aja që të drillë, që të bënë stun, stun gun. Që ato jem duke e kërku. Tani me që ato muj miro dyve me njerë. Po, këta spotlonë e rigjo me bonë. As një unë. Qyre kja. A, më ka po. Qonë ajse një. O, shalave shaj ploki nuk më shese. Me bo me mërë të dytë. O, më doket më kanë zonë. Jo, që tu mush me im doket, a? Apo? Qe? A, së më ka po. Okej, pështuvat. Vesh ta më shile që të dirën. Shile mërë më diren. O plak, mësaj dhe plak. Jo, mo nuk kom e net po shkërvotit. Sko me net mo po shkërvotit se e kum hongër njerë furën. Unë e kur më ka ndollu. O, kur më ka nërë gjap skerë në ftyrë. O, jem të lypë qatë armën of law. Vesh armën ma jepni. Unë mësaj në mujë shumë sene me bon. I kam...
A mujnë edhe piknina me orë dha? Po, në me edhe knina ja kum qëllë dirën tash. Ku, ku. Veç vetit jem të e qitë të lashe. Vrenç, ky vrenç që na vyn. Gjithë shka shqipe na vyn, ama unë jem të do... Shqipe, gjithë shka na vyn, unë jem të dosh vetëm me marë armën. Qekja. O, më kanë zonë mrena, jo, më kanë zonë mrena. Mësi mrena, të lutëm, gjyshe, gjyshe, po është zotën mësi mrena. Se di se më kënë zonë ngushtë, s'kam ku me shku, pas me të prit ty, okej. O, karot, dishka, aaa, kum qit, aaa, no, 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 shit. Jo, e dita se e qitat pikturën pusht, as të qa qita se varse për roba, e dita se ko me ordha e këtu mrena. Po kam qef me shku njerë kitë pusht, këtu ku është anija, që na kena mundësi me ike dhe me anija, me që ta këshuji mës më kanë dhonë këtu, okej, okay, këtu na vynë një pedloki, ja po, okej, okay, pedloki. Po, na duhet edhe harma, pa armë unë e smuj me bukur gjonë, qonë kja. Duct tape, okej, okay, duct tape na vynë doket për te... Ajrë, helikopteri. Po, helikopteri jonë shumë largë. Na duhet, na jena duke kërku armën. Mumë shumë e gjithë një armë, mirë. O, oh, dikush po vjenë, pja shot durët. Dikush po vjenë. Ishalla, dikush po vjenë. Plaki. Që ki plaki, si kur me posë, na shfalerë këtu push, po vjenë pëkshyrë. Që edhe kja. Edhe kja të pusht. Haj me det, haj. Haj me det, haj. Dy, një qift budol. Shqipe, që kjo është një loj që shumë e zorshme. Që grep, që, granny chapter një ukon apet manëm. Kjo është diçka nuk e diun e qysh... Qe, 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 qe! Hajde, hec! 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 Spa mu i keme mashtru për mishku knina. Shqipe, jene doj po, nuk po është edhe qash lit. Adi... Nuk e di më bërë kjo kuka shumë... Kjo kuka... Ma e zorshme sa jo chapter një. A, gjyshja, a, kja i shkon plok, a ma i ki... O, mër vlo, o, mër vlo, o, mër vlo, o, plok i knina, o, plok i knina, o, gjyshja knina, plok i knina. O, gjyshja knina, plok i knina, po është zotin mos mull, po është zotin mos mull në krevet, mos e ull kryt posht. Mos e ull kryt. Okej. Okay. Mirë, i diu në këto fore që... Okej, okay, pështuva. Që kjo është momenti ma i frikshëm shqipe kur pe ullin kryte kur pët vinë. Që s'ka shonsë mërë. Okej, okay, ta marë pro që të vrenqin. Edhe ta marë vrenqin. Edhe qëka i jashtë. Ku është ai veni me shku jashtë mërë. Pasha, zotën e ku marru venin, ku është jashtë për me shku. Oke, okay, qëtu. Më ka po, a? Oke. Okay. Qashtu, edhe me silë. Ama nuk e di qka bën që kja qa po silët. Nuk e di, a e nol ujn apo e lëshën. Oke, okay, a piece of picture. Këto fotografit jenë shqipe me saj diune që... Du të mi marë për mi qu atje nalt. Ajtë se eshi një ukusë, s'po muja që shë mi u kalzu. Vesh këti këshu njerë se ku jenë sena. Shqipe ta një vina e morëm. Ose ajde ta morëm njerë që qilë se në weapon. Shkojmë ta hopim që që tu është. Okej, okay, hajde ta shto dytë ku jini. Hajdni. Hajdni, ku jini? Çekja, çekja. Çekja, ku ai tjetri?
Kua i ploki? Plak! Plakuc! Kua bëj? A im dukot nuk nin mirë, i ka veshët e në zonat me lëqë, me boglat lopës. Ec ku je o majmun? Qyre be, ku ta thirrish nuk vjen? Ku ta thirrish nuk vjen? Ka për mërmon se për na vjen? Okej, okay, nese se kyp... Ajde, qeku ku ka. Fucking bitch! Okej, okay, ta kontrolloj na shpit vendin. Ta kontrolloj na shpet vende sa si në quet të dyt. Oke, okay. Oh, stun gun. Aaaaaa, oh, që tojmë, që kem vyti mu. Oke, okay, crowbar. Oke, okay, ta morëm që tojmë crowbar, shipe. Ta morëm që tojmë crowbar. Edhe shkojnë ati gjujnë anjerë këtë senet pusht. Adim me lujt pak frajerski. Edhe shumë fort. Që të pusht dhët me gjujt. Oke, okay. Tani e kena piece of picture, këto duhet që tu me shti. Vesh duhet. Oke, okay, piece of picture duhet me lonë që tu vina i morëm masanina. Qa ko këtu? Boat key. Oke, okay, boat key është për anijen. E sena që na vynë për anijen duhet mi gjujtë poshtë atin. Sena që na vynë për helikopter, helikopteri është nalt. E anija on poshtë, edhe dera on poshtë. Tash, që ata sena që na jopin, mas shumë tina duhet mi. Oke, okay, që tu na vynë crowbar, yes. Ku e lash qatë crowbarin be? Qatë pajserin, iPod? Ok, edhe një fotografi. Ok, që shpëshjet këtë fotografit i kina, ha? Jo, dy, edhe një anë avyn. Edhe një fotografi janë shdiku. Që tu a ka pos, najsen? Glass fuse. Glass fuse, kjena avyn për... Pelojnë apro të helikopteri që tu, se... Helikopteri janë shë naltë, kështu që... Ku e lash mëre... Këto? Qështu? Kuaj tjetëri? Kuaj... Dresh plak? Kuaj është taj... Qype, qysh ma nëzën rrugan? Kuaj është mërë e kjo se kjo nuk po njën ke mirë? Kjo ish... Kjo... Po full ke patnime se s'po njën ke mirë. O plak! O plak e... Këtë... Qyre be ku ta lypish? Oke, okay, atë qëtu mundët... Me na dhonë, najsen, kur gjojnë që? Kur gjojnë që? Kur gjojnë që? O plak, s'po na jipni. Qonë kjo sen? Ah, helikopter manual, okej. Okay. E morë këtë letën që mujtë me thonë mi gro, apo me fluturu, me ndezë helikopterin. Falem dhe shumë, ha? Se pa u zim nuk po... Nuk... s'po boj... S'po bojnë, okej. Okay. Mujna me shkua dhe jash, se vesh du t'me mytë që t'qetë farë. Sorë du t'me mytë. So më sorë, kjo është kumbre, që t'u on... Ej! Qa po bon mërë qa po bon më këshu puk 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 qa po bon mërë ashtu? A bon me dit pse po bon puk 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 qështu? A kur pja myt kem dukot këtë bebën e ty ne. Po bon ka qështu. Qon kësen? Helikopter key. Qilësi helikopterit, okej. Talon qesen e... Talon qesen helikopterit që atëvisht ta morin pushkën se... Për shdoj rrasë se pushko një sen që nuk t'len rrug heq. Okej. Okay. Këtu s'kena kur gjon. Shqipe që shpëshjet. Qa oj sen që atje. Qa oj, ah, okej, okay, që si shotgonet. Ti bi pianos. La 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 la. Qa oj kësen, okej, okay, mish. Mish i onsh për atë, okej, okay, të talëshej. Muzikën, se e kish marak gjyshja. Mas muzikës, adin që shpovin kja dhe po bojnë kje twerk. Nisaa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 a
ko këtu. Okej, edhe këto po duka me prej, ha? I need the cutting pliers. Donut, ha? Valla, bëjni shumë bë njerës budol. Gjithë këta sene po du të mi bun, ej. Se, okej, qeku koka, qeku koka. Ta ho zemër, shumë jaj bukur, a vështë dhomë të i poske kuq me gjak. Edhe... Qon kjo sen? Okej, piece of picture, ha? Kjo fotoja që shi ku më thonë që e kena këtu nalt. Që na ka vyt edhe një foto e fundit. Shqipet, ta dini se edhe 3 shonë sa i kam, që se u mysin edhe 3 herë heci. Okej, fotografit i kena këtë qëtu.
Vesh, po du të me mort non stop. Jo, du sh... Oh, knej. Du të me mort atë pajsirin edhe mort aty në alt. Kush... Kush bërti ti mërë? Më poti kusha? Si zoni ati... Matufit plak. Kush ka i beqtu e posh diku e plak. Se... Une kur t'i thëmë diku i plak i thëmë se on plak. A këta Qipris i thënë edhe djenve tri o plak. Zbën mi ofendu se djoli ri o aj. Zbën mi thëmë plak. E që ti plak e duhet mi thëmë plak. Edhe budol edhe tonat zizat du t'... Oh! Oh, futi amon. Amon, une di se që ti plak e duhet... Oh, bem amon. Bem amon në kuel... Unë e di se që ti plakit duhet mja marrë që të Chelsin, po se di ku shkam kjo Chelsin, security key. Hajtë se nga të regën loja, se që a du të me bom. Vesh këta marrë pajsirin. Pajsirin janë që të në banjo. Ta marrë pajsirin. Ndokët me pajsirin muja dhe derën pak me thuj që to. Mja ik bile dëdros ashtu. Edhe tjetërën. Oke, okay, tash mujna me shku në altë. Ma shpejt se për në qohët ajo plakucja e... Sa ajo kas, kas po dil ka ajo. Sikur leshi. Kas del. Qon kjo sen. Gasolin ken. Okej. Okay. Gasolin për me shko me mush ato. Jo, na vyn gasolin edhe për helikopter. O, gjatë këtë gjurën për bën. O, benzin. Për kam punesht i gjatë këtë gjurëm për bënsh. Majmun. Mës bën shumë gjurëm se përna qohët aja flok. Flokët. Qon, disa, dishka që to qka po vizlona. Jo, kur gjon s'ko ka. Ku e ku mlon mërë pushkën? A, në banjo, në banjo e ku mlon. Në banjo e ku mlon. Po ku lijen të pushkën, në banjo mërë se fliqët aty. O, ma shpit merë se. Ku aja, ku? Ku? Gjon. Ku bre, qe? Haha. Okej, okay, shipe që shpëshjet edhe që tu na vyn, apo I need the safe key. Okej, okay, që tu s'pos na kontrolu, ha? Ajti shola dishka. Kur gjon si open. Qyre, pos ka municion. Okej, okay, shipe, qkojna për nalt. Ta ati ku i kena fotot. Këtu në kuzhin s'kemi kur gjon, mo. Dhe me thonë... Oh! Oh no! What the fuck? Qysh ka dol kjo ploki? Qysh u ka bo respawn mër që t'ofrit meje? Pse se ka qit posht? Kuku e dhët mi ka shtin? So fair që kja? Pse se ka qit posht? Po që t'u ofrit meje? Se ku... Shipe e keni posa që kjo so fair. Pasha zote so fair që kja? Tim qëje që soj senës? Tash ata vinë dokët edhe shkojnë që aty. E ku mësu që trikën shqipe. Tash ku ti bja soj senes ata dytë shkojnë aty mrena më dokëtin. Të dytë. Me shku me këshyra dhe. Hajt, i mrena. Që, a tha shqipe, shkojnë me, me i aty mrena me këshyrë që a bëndoll. Hajt edhe gjyshja. Hec edhe ti plak, hec. Shka këshyra aty mrena, ma shpet, që ashtu. Mleni mu qkej për pjet. Shkej ta marë qatë ormën. Se edhe dyshonë za i kom. O, më ka po më dukot. O, ko banjo më ka ro më dukot, ha? Jo mërë në banjo që tu më ka ro pushka. Ko mërë? Ko mërë? Ko mërë pushka? Ko mërë orma? Aha. Aha. Ku? Aha, aha. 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 Që tu mërë më ka ro diku pushka. O, zët. Ko është orma? Ko orma? O shipe, ku është orma, te cili venum kam ytë ki plak? O... Qa kja, hec, hec ma shpit, hec. Se kam edhe ati plakit tën mi thonë dishka. A keni vu pasull për dark, apo? Aj pasulli... I shumë i keq. Plakos bëtha pikërset. Koj tjetëri! O plakuc, hec se ti që m'ke prik porës, që m'ke dol. With... O, oh, e zbeleja atë ploke, nikë se dejtë dvjena i ploke. O! O, që është me ma në fund, be qka po që ki ploke që po mdel që shtu ven e pa ven? Që është me po mdel ven e pa ven që ki ploke, be që e shtu i pa po nuk po gjur?
Edhe një shonë se kom, edhe një shonë se kom. Edhe një shonë se kom, apet për du të mja bënd njëtën me to qipë, adi. Ta shë ta vinë të dytë pusht. Shumë pëm vjen një natë bë shqipa pot, momentën e fungmit, pasha që të zëtë se këmë po, ka ka ardhë! Plok i keq. Okej, ta shkaj e marë armën, qatë pushken, taser, i bitë të dyve, shkaj nalt, i vendosin fotografit, edhe e morëm kontën e benzinit, e mushem helikopterin. S'po vinë për... Hajde, hec. A, plokën e thif. Kuaj tjetre? Kuaj tjetre? Kuaj burryt? Që përshkan me grot huja e ty pët mashtron? Kinë se pët da. Bëdalic. Që një qenë herë që kjo plok jo të mdoll. Mos, oh! Mos po venë mërë kjo plok i pikni në mdo këtë. Që ato në porës më kanë zonë mu qëtu. Aha, pi që ne po vinë ka kjo plok i. Që? Bema qelëse në ma shpetë. A kype mbyllë ka pune, i kum shti senet mrena. Që i posë këm kitë, okej. Vesh ta marë atë qëton. Se që kja... O, e gjujta. O, ku shkaj? Ku shkaj se përna zgjohet ajo. Se bëllë e kam këtë plokin, vesh edhe ajo. Okej. Qëkaj nga pro qëtu naltë? Qëtu naltë kena shumë sene me bo, apo? E di. Something is blocking this. Okej. Qa kena këto? Hand wheel. Okej, kjo hand wheel është ndokët për... Qëtu duhet me prejkë qatë senën e kuqeve. Shë duhet mja motë mirë, se jo... Jo, nuk bën me im ndokët mrejna. Alo, duhet me hopë qëtë dirën. A, qëtu vinë ato fotografijat ati plakucit pisë. Shqipe, apeseni se që kjo në shonë ca fundit. Pasha zotin, që ose umbysin tash, ade mo... Që ose umbysin tash, mo s'kam... Du t'apet nga fillimi mja njës tonë ato sene mi bon. Vesh, ape, imaginoni qëfar gabimi e jem të bon. Pasha zotin. Oooo! Okej, shkojnë ati vendosim. Që be shfar fotografi, qfar kryje ka kjo bloke. Ta shdu të dha të tjera, të vish du të murujt, mës me kësuj po është bashku tja në ata, se mujnë me qilu ata in mrena. Dhe kom tash, që fse tash upi atër du të nga fjellimi, kush mundet nga fjellimi i kjeta mi bo? Okej, kjena dhe... Edhe që... Pjesën e fundit. Nuk hapët. A, u hapë, okej. Okej, ma në fund. Okej, që tu duhet. Okej, alë këtu duhet në me mi... Kena me bon shumë sene, shqipe. Shumë sene kena me bon. Alo, kërkun si jemi, ej, para me në. Shumë bëm kanë mytë, 4 herë më kanë mytë. Tash duhet... Ku, që shpo livritin? Aaaa! Shumë zërë, ku, kam i ro? Oke, kjo vjen që të push. Yes! Tani, edhe tjetër e po nalka që të? Jo! Edhe tjetër e në tash, ma shpet. No! Tjetra! Jo, okej. Na u hapë edhe kje dira. Okej, kjo është... Oh! I see you! Qka u bo? Po, shalojnë, qka u bo? O, qka u bo mëre? Unë thashtë se u pa? Qka u bo mëre? Po, është zote, qka u bo në Shqipe? Qka u bo? Sëm të kuptua, o... Qka u bo mërë, qka ndove? A nuk vdeka? Pasha zote nuk pas kun vdek.
Okej, shipe. Qyre 5 për marë! Qikojna ma shpet, pra ti natë shipe ku kem porës edhe ti, ti morrim dësene. Okej, që ke glass fuse, nuk e di ku shka na mo, besoj ma son për ato. Për helikopterin, amo i din se kam, ha. Pasha zotin, i din se kam për qanë. Okej, që kja na vyn, o është hand wheel. Hand wheel na, na vyn për me shku kit pusht, do me thonë atje pusht. Kjo është për që tu më duket. Amo nuk e di për shka onë që kje që pesil bë, vesh po du me di a e nol ujna, qa bën? Qa, edhe kjo, edhe kjo gurgjull ka plak. Që nuk pëllon me shku të pusht. Hec, një hec, far ftyr. Okej, okay, ma shpet mërë ta kontrollojna veni se u bom kohre. Që tu na vyn petl safe key. Ku me gjithë mërë safe key? Qa po bjen, qonë kje sen? Ajo, son kur gjonë. Oke, okay, që tu na vyn vesh me nol rrymën, a? Edhe petl o key, po dhe po. Po dhe po. Le to me full, pa pet shumë sene. Hmm, kuku, shumë sene be po du ta pet. Nese, shipe ta morim pro gasolinën, që e kjena që të pusht. Zdi pse... Oke, okay, ta morim gasolinën. Sa jena këtu nalt pro që betera më shil. Porë se qela më dukot. A jo. Që tu e kom po porës një kom bë. O, Petrosh pusht. Ku është mara jo? Hec ma shpet. Ku je? E di se je... A jo, plake. O, oh, kjo në shumë i keq. Nalo që atë. Budalic plak. Jo, jo, be knina, be gji po ka bëj, be një shinerë po ka bëj, që tu më do këtë po bi poshtë. Me një vend po është një farsene që po bi ke poshtë, vesh ku është? A bënë me ditë ku? Që tu, që tu po pike poshtë. I need a glass fuse. Au, oh, që aja glass fuse, që aja ku ka për që tu natë mëre. Ok, se që tu ofër e kam. Që tu ofër e kam, glass fuse, i sholon që tu poshtë. On që kje glass fuse, po. A, oh, be, që kje glass fuse ku ka për me vun që aty edhe nashta nuk po muj kam me ro poshtë mësejna. Pe, rogolojka, i sholon që kje që po me najune. A, po. O mëre që kje? Po, okej, okay. Boat steering wheel, okej. Okay. Qa kena këtu? Granota! Holy damn! Okej, okay, s'muj në alo, dhe me thënë migro. Qka qka na duhet? Na duhet fuel, benzin, edhe... Okej, okay, po s'ka dëmtu me qëtë flut... qa duhet këtu? I need to fix this rotor blade. Ah, me... Mujna me regullu me asi tape. On është tape, asi si lepak, se... Okej. Okay. Në regula. Dhe me thonë kjo është që tu përdu me qit. Ta morëm pra qeton. Ta morëm edhe qeton. Edhe ti prej soma ta misafir tash. Ku në kjo plake? A morëm që tonë duct tape. Okej, okay, duct tape. Edhe mdukët shipe që pëmujna me ec me helikopter, mdukët. Të me thonë e kam këton duct tape. A bon me dit ku e kumlon këtë gasolinën, këtë benzinin. I sholon që tu, i sholon që tu, i sholon që tu. I sholon që tu, mare, ku e kumlon, mare. Oh. Se kumlon këtu natë mërë zbesaj mërë. E kumlon push diku edhe nuk, amo nuk pëm kujtut, ku e kumlon. Okej, okay. Oh, benzini, yes! Tak shumë shipe a mujna make me helikopter. Vesh tak shumë, oh zët, mos t'lutë, mos në qit. Okej, okay, këto e nëreqëm. Udhëzimin e kom. Oh zët, mos më thuj që fundi. Mos më thuj që fundi edhe mu gëzu këta subscriberës atë e mi. Apo
fonsat e mi, loqat e mi, vlozit, motat e mi, mos më thuj që e kryta, mos më thuj, vesh mos më thuj se du mu të ranu. Inshallah s'lyp tjetër shka. Edhe e rapor është që po iki me helikopter, se gjithmonë në përloja horror ku mik, ose nga dera ose me vetur. Po kur s'kom mik me diçka që inshallah unë që kjetë që ka po menoj. I need a helicopter key. Mas, helikopter key, qelëse helikopterit. Ko dreqin është. Interesant që po mu i kemi hedhë dhe granota. Po mu i kemi hedhë granota këtyne. E di shi pesela që tonë du të me hopë. Po, du të me hop me done. Done s'kemi kërkun, këtu më doko s'kemi pas sen, apo? Këtu s'kemi pas, kur gjon? Ka gjoj bile gjyshës qatë bumën. Wow! Mëj gjyshe, mëj gjyshe. O, ku e ku milion armën, o, zët. Jo, bala që, s'ke nevoj me bërtit, taulant. S'ke nevoj me bërtit. Shqipe, nuk e di shqipe, për mu pëm kujtohet se... Qilëse në helikopterit mësë këmë lonë njash, taj burre, taj njeri që pojtë si marimung. Më pojmë jese që aty që e ku marrë fillim edhe këmë gjujtë që... O, po vizlon dishka. Helikopter ki, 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 helikopter ki. Pa që zotën jam duksu shumë. Ma në fune mora qëtëse në helikopterit. Edhe më kujtu, e ditë se më kujtu se e këmë lonë diku se që ton e këmë marrë gotin fillim. Qonë kësen, helikopter ki. Qilësi helikopterit, okej. Talon qëtëse në... Talon qëtëse në helikopterit. Që e mora aty edhe që thasht njerë për gjuj që tu. Edhe, ajt, mos më thuj që s'muj tash me ik. Mos më thuj, hajt, mën zët, amon Allah. O, zët. Jo! Që amra, apo du t'mec una? Jo mërë, apo du ka mec? Me qka mec, marë? Una po du ka mec. Me qka me ngrin të helikopterit, marë? Jo mërë vetë kjo po ngrin ka. Wow, holy fuck, që ata dytë aty? Shkili, be, shkili në mujsh! Jo. Shqipe, i thend. Shqipe, jem shumë i gëzum. Ma në fune krytëm që t'loj, unë e kumë prit Shqipe si zakonisht e gjdo loj që e kumë ik nga dira. Kome nu se nga dira kome ik, po ta një poshtë që po marrë shumë sene që ka i përket helikopterit. Një menuva mos përshkem me anije, po kemi shku me qaton që kumë posë mas shumë t'i qef, me helikopter. Bashkë kumë posë qef me këshurë se që shdo këtë, falem dhe në shumë që kini këshurë që t'loj, dhej në fund, mas arrëne me bo like që su i ka pëlqy që kja. Komentani shumë, edhe më që mos arrëne që është dishka ma e mo dhe me po subscribe për mu, më nimon shumë. David Donerau dhe së shpëtu me thonë, ju pofshë sa ma buku, ju pofshë gjithmonë të busheshë, ju i miro pofshim shimi shumë shpet në videot e radhës që vinë, miro pofshim shipe.